Përshëndetje të nderuar dëgjues, un jam Dije Morina dhe jeni me podcast të Radios Evropa e Lirë, episod i kushtuar artit bashkohor në Kosovë. Izolimi i Kosovës, qytetarët e së cilës janë të vetmit nga rajonet që nuk mund të lëvizin lirshëm pa viza, i kufizon në mas të madhe edhe artistët e rinë që përdorin forma të ndryshme të të shprehurit në art. Me gjithë këtë sfidë, Kosova është përfaqësuar në ngjarje të mëdha kulturore ndërkombëtare. Ndër artistët që ka thyer kufit burokratik me veprat e tij artistike, duke marrë pjesë në ngjarje të mëdha artistike në botë, është edhe Alban Muja. Ai aktualisht jeton dhe vepron në Berlin, por është kthyer në Prishtinë në kuadër të Bienales Nomade Manifesta me veprën mbi të gjithë, një instalacion i ndërtuar mbi ish shtëpinë e mallrave Gërmia në qendër të Prishtinës. Ky instalacion bën thirrje për diskutim lidhur me mbi ndërtimet e egra në kryeqytetin kosovar. Teksa priste vizitor të interesuar për veprën, Radio Evropa e Lirë bisedoi me Alban Mujën, lidhur me zhvillimin e artit bashkohor në Kosovë. Ju keni qenë një prej artistave më aktiv të Kosovës edhe keni marrë pjesë në pavionin e Kosovës në Bienale në Venecia, po ashtu keni lëviz, aktualisht jeni të vendosur në Berlin. Si artist, si eshe hapsirën për art bashkohor në Kosovë, hapsirën dhe audiencën? Po a disi, pas të projektet maja të përmene në Bienale Venedikët në 2019, po projekteve tjera ndërtoa dhe edhe projektet manifesta, më besoj që rrugët jenë ma letë të hapra të qashme, por me gjithat skena e artit përgjësi në Balkan, por e veçantin e Kosovë, dere sa vjen dhe një etablem, një rritje, ka sfida, sfidat maja, pasi që një pjesë të tyre edhe deri sa gjenë një edukim të mirë, një shkollim të mirë, ka si da si mu ekspozu dhe mos të arrojnë në sfida kryesore, është mungesa levizjes artitar të kapitori, besoj që liria levizjes është fundamentale dhe ju si media që keni për qendrë në Evropë, më besoj që këtë të me u highlight, me duhet me u përmenë ma shpeti që mungesa levizjes televizis përgjithësisht të është një pozdomos të artistës është dëmi madh pasi që televizia është fundamentale për mundësinë e zhvilluar artist. Unë këtë fakt e kam pas që kam lëviz prej fillimit, kam lëviz pas muzikë me fillimi dhe kam edhe para se më zhvendos me të në Berlin, fatin e kam pas që kam pa event e kam kam lëviz, por nëse kjo është i pamundësuar atë zëtri, është një bllokim, një mbyllje shumë e madhe për dalim për kolegëve tjirë nga rajoni, apo se ne e dim që është Kosovë është dhe vetëm ku mund nga liria Livizis. Besoj që kjo është me katë cilën po e pagu në rinja Kosovës pa fajnë e tyre, dhe besoj që në përgjdo emision si edukativ, si kulturor, si tjetër politik, ma dhe ekonomik, duhet më potencu kjo. Edhe ne si artistë cilë të njëna për këtu i këna jetu këtu, Livizim jetoj me një vend tjetër, duhet me potencu. Dhe kjo Bienale manifesta besoj që e ka potencu këta e po besoj që kur nuk kam mjaftu shumë. Nese ngec shëqëria, nese ngec artistët e ri, skena e rejo është besoj që përsh pa fajnë e tyre dhe pikisht për ekonomen që është liria Livizis. Për juve personalisht, si ka ndiku në zhvillimin artistik, sidomos lëvizja e fundit, do me thonë zhvendosja në një qendër si që është Berlini për atin? Unë jëmë zhvendos në Berlin kur besoj kom qenë tashme i kushtemi shpëllëm i tablum. Sa kam i tonë Prishtim ka ndohë me lëviz shpesh më në mujtë disa ere, ndoshta për punë të caktume. Gjithësësi, plëtve jo lëtëson, pasi që vetë fakti që dush u e ki këtë këtë dhe që dush më shpëm me prit në ranë për lëviz, për një termin, e letëson, pikish për këtë anën, hajde për thëna organizative, që nuk ki nevoj me marrë me organizime, asfa organizime, asfa, po gjithësi, si sken e Kosovë, si Kosovë, besoj të ofrën ma shumë, apo të ofrën shpesh ma shumë si temë, si qka me marrë me olimtim, qka me marrë me studiu, qka me marrë me punu, me kriju, andaj ka të minat e letësimin, po Kosovë, si Kosovë, Balkanë, si Balkanë, prodhën shumë tema, prodhën shumë mundësi për artist për më olimtuar. A keni mrime pa pun të artistave tri që janë të Kosovës dhe që i është dhani hapsin e madhe nga manifesta? Në takim në parë që këmë pas me kuratorën e manifestës Katri Nichols, ka arë në nëntor, vitë kalu me më vizitu të tërë nëntor në studion tim në Prishtinë, kura diskutum se qka do punojnë për manifesta. Në moment kërë dhe më fëtoj që t'jemi i një për artizën në manifesta, kërkesa aja me kërësua ka qenë që kërë më pyti qka me ndonë që të më banë kërësë këmë dhe të një fru sa ma shumë mundësi artistë dhe tri të cilët e kanë këtë mundësi shumë të rallë.
kontakte me një kuratore të rëndësishme, kontakte me një kuratore për një manifestim, për një gazetë kaq të rëndësishëm, andaj duke pas të parasysh tash më herët. Mungesën e një televizijës, mungesën e vizitave që mundën me pas, që mundën me ndërtu ata se artist, manifestimeve, eventeve, bienaleve, muzeve, hapsirave, ekspozitës që në përbot, andaj fokusi apo kërkesa jame, kërën ka pyta, apo me ideja jame, dhe që të ofrohet sa ma shumë hapsir artistëve lokal, dhe jam i knaqur që ka një numër të madh të artistëve vendor, të një artistëve të ri, për cilin besoj që edhe nga vepa që kemi pa gjatë të Bienalës, shumë që të dalojnë për artistëve të tjerë, shpesh do shta edhe kanë edhe një fuqi më të madhe, kanë edhe një prezencë më të madhe. Po jam pak ashtu aty për aty që nuk kanë një dallim se artistët e Kosovës kanë pas mungesën e lirisë televizionit, edhe pse ke shpesh mund të më paraqit, por ne duke nisur të paktë që kemi rini apo një artistëri të mirë, suksesshëm, kreativ, besoj që nëse shohim në të gjitha këto 25 venue të cilët i ka marrë manifesta si pjesë e këtij edicionit, dallimi mes artistëve të njohur ndërkombëtar që kemi këtu dhe artistëve të tjerë lokal, besoj është gati padukshme. Fitore i Sufi, Koja është një artiste tjetër nga Kosova, puna e së cilës përfshin video instalacione, pikturë, vizatime, ndërhyrje artistike, publike e të tjera. Ajo po ashtu është njëra ndër artistet e përzgjedhura për të prezantuar punën e saj në kuadrë të Bienales Manifesta me veprën e titulluar Flirting with Leftovers, që është një ndërhyrje artistike në një tjetër objekt të arkitekturës moderne të ish Jugoslavis, që njihet si ish restorant Marsi. Koja në shumë raste është edhe kuratore dhe ka parë nga afër punën dhe zhvillimin artistik të artisteve bashkohorë në Kosovë. Natyrisht marë parasysh se si gjendemi politikisht edhe historikisht një farë forme në këtë ambient, është e mrekullueshme që ka bëjnë të rritë sot. Dhe me thënë, sa motivuar janë, sa talentuar janë, sa janë hapë me kohën, sa mirë është zhvillimi i artit bashkohorë këto. Ndërka sa i përket audiencës, kjo audiencë është një specifike. Do të thotë, jo nuk presim me pas një audiencë masë, por presim me pas një audiencë cila vazhdushëm është në kërkim të vlerave, cila vazhdushëm është interesuar për tema që ngrisim ne, dhe natyrisht që duhet kultivuar. Dhe në kjo është një audiencë që duhet kultivuar. Unë mendoj që ka mjaftushëm marë parasysh sa të izoluar jemi. Do të thotë, ne dim që ndodhë një kemi një përfaqësues nga Kosova Bienale në Venedikut dhe plot nuk mprin të shkojnë apo dim që është dokumenta duke ndodhë në periudhën njëjtë si manifesta dhe prapë nuk mprin të shkojnë. Kështu që kjo flet mjaftueshëm sa të izoluar jemi, në anë tjetër ka shumë dim që ka ndodhur për atë mesh. Sipas Kojës, roli i artit bashkohor me anë të ndërhyrjeve artistike në objekte edhe të braktisura që janë të rëndësisë së veçantë arkitektonike është shumë i rëndësishëm në ruajtjen e historisë dhe kulturës së vendit. Ne tashmë jemi të vetëdijshëm që kryesisht historinë tonë të kaluar nuk e kemi përqafuar asnjëherë sa duhet. Edhe kjo ka ndodhur shkaku i mos dëllimit në këto tregime të rëndësishme tona, edhe në këto objekte që atë përfaqësojnë këto tregime të rëndësishme tona. Dhe duke mos i njoftur, i kemi braktisur. Dhe duke i braktisur, jemi në pothuajse duke i humbur. Dhe kur i humbim një farë forme edhe shkurtojmë historinë tonë. Qoftë atë historike, qoftë politike, por qoftë edhe kulturore. Kështu që flirtimi me këto objekte të braktisura, konsideroj që është i rëndësishëm. Jo vetëm për të thellu pak më shumë to, por edhe për të reflektu, edhe për dokumentu, edhe për të provu me në këty vëmendjen të këto, dhe në base për të asgjatë këtë historinë tonë që patkecisht, çdo periudhë e re, çdo etapë e re politike kryesisht, e shënon edhe ato historike dhe kulturore. E në fakt, ne kemi disa periudha të rëndësishme të kaluarën tonë, cilat besoj që e vlen të lirtojmë dhe të kushtojmë vëmendjen e kërkuar dhe të duhur. Me gjithë rëndësinë dhe vullnetin e artistëve të rinj, të cilët vazhdojnë të prekin tema të ndjeshme shoqërore, ata ballafaqohen me shumë sfida, duke nisur nga hapësirat e pakta për të ekspozuar ose prezantuar punën e tyre. Ndërkohë që të jetosh nga arti bashkohor në Kosovë është e pamundur. Ndër këta artistë është edhe Lola Syla, njëra ndër katër anëtarët e kolektivit artistik Heavit, të cilat përmes performancave të tyre kanë ngritur diskutime lidhur me femicidin, depresionin pas lindjes, lirinë shprehjes e shumë të tjera.
Nuk është që jemi konë shumë djeni që jemi të bo artë bashkohor, ata kemi, e kemi kuptu mas disa kohë, masi që kemi vendosë me bo performansa dhe me që ka po bojmë na është artë bashkohor, edhe kemi folë për shumë probleme shoqnisë, probleme shoqërore. Me tregu drejt nuk është diçka që është shumë e lehtë, për arsye se faktikisht na që kemi gjetë formën ka qenë shumë e mirë për neve, edhe më e lehtë se kemi ditë që ka me qenë hapësira publike, mas andaj edhe ku na kanë thirrë në galeri ose në rezidencë, ka qenë një plus i madh. Po për shembull nëse kini tim është shumë e vështirë për me kriju një punë edhe me pas publik në ta. Se nëse se kin hapsir publike për me zjedh qëfar galerie, është shumë shti për një artist ri. Se nëse dënë me po për shambull galeri kontare, dush me qenë moshës madhore, ose dush me prit për mi moshën 30 vjeqare, ose dush me pas ekspozita ma herët. Po qka nëse është fillimit, nëse është fillimit e ju të atërë dush me prit kur kanë tirje për, adin që ka ekspozita me grupore ku fiton një artist, po edhe ato dush me prit ose artistet e së nesërmës, dush me prit edhe do të me këqyrë qëfar teme është që qa teme në është aty së përshtatët me qka i tu kriju ti. Do me thonë në shumë e shtirë se nuk ka në i hapsi në galeri për artistat kur filloj. Sidomos në artë bashkohorë është shumë e shtirë me gjithë një hapsirë. Kështu që për njëve ka qenë fatë që kemi zjedhë rastësisht e kemi zgjedh hapësirat publike dhe kemi vazhduar këtu dhe masani përmes tyre kemi qel jon qel edhe hapat e tjerë, galeria dhe rezidencat edhe çështu kemi vazhduar të pas sukses. Po fillimi është gjithmonë i vështirë dhe i kuqas është ku fillon. Si e vlerëson skenën e artit bashkëkohore në Kosovë? Ka 10 vjet që jemi të bu artë edhe për gjatë kësaj kohe njohim edhe artista dhe galeri dhe është shumë mund pëlqen skena që është në Prishtinë edhe artistat e tjerë punojnë shumë, po kisha pas qep ma shumë e pas hapsira ma shumë që artistat me pas ma shumë hapsi ku mi shfaq punimet e tyne, se ka për shembull dhe shumë artistat tri që janë shumë të mirë, po që shumë shtirë zgjedhin vende ku mi shfaq punimet e tyre. Do me thonë që kjo është mangësia më e madhe. Normalisht për artista është gjithmonë mirë me që një galeri ku mundet mu pa edhe pej kuratorve ose njerëzve të artit edhe mund mu pa ma profesionalisht pej artit bashkohor. Ju jeni ftu në disa rezidenca ndërkombëtare, do me thonë jashtë Kosovës. Sa ka qenë teknikisht e mundur marë parasysh edhe izolimin për shkak të nevojës për viza për me uftu jashtë? Gjithmonë ka qenë shumë e mundimshme, s'po kujtohet ndonjëherë në ai rast ku na e kemi marr vizat lehtë ose më shumë se që ka qenë datat kur ne kemi pas ekspozitën. Ka pas shumicën e rasteve kur i shoh vizat që kemi marr në Itali, në Gjermani, ku do të thotë që kemi qenë ftuar në për galeria ose rezidenca, zakonisht janë datat sakt sa ditë kanë qenë ekspozita, kur përfundon nesërmën ose në të njëjtën ditë kemi përfunduar ekspozitën, të njëjtën ditë u dash më bogati dhe më kthy. Që është shumë e mundimshme dhe është shumë një hëshkesh normal se si artist ty të ftojnë edhe ndije shumë mirë atje kur masën e jeshe që dush më bugati dhe më këthy sepse viza ty do me thonë ata njërës nuk besojnë se ti jetë u shku veç me bo ekspozitën ose nëse dërë me qëndru ma gjatë nuk është e mundur dush më këthy me një herë edhe normalisht është jo e knaqme, është të bërë mu një keqë. Cili është një prej rasteve më të mundimshme që e kujton ose që ju ka dështuar ndonjë pjesëmarrje në ndonjë ekspozitë grupore ose rezidencë? Në vitin 2015-16, nëse zgaboj, kemi qenë ftuar në një rezidencë 2 mujore në Vienë, po si për shkak datave është dashur me galeria e ka bo thirrjen për me shku në ambasadë Maqedoni, për me qenë më saktë në datat për me mbri atje. Ambasada në Shkopë u sill keq, jo vetëm me neve, po me plot njerëz që kanë qenë tu apliku për vizë, sidomos me disa njerëz moshës, domethënë me disa njerëz moshës të shtyme, edhe neve na kanë bo muni shumë keq edhe kemi vendosë me refuzu vizën. Se na ka shtime me ndu nëse na jemi të bo diçka për drejtat njeriut edhe jemi me një vend ku drejtat e njeriut kënë të ushtyp
ma shumë se zakonisht ku ne kemi qenë pjesë plot herë dhe kemi pa padrejtësitë ndodhur ajo ditë e tmeshme. Na kanë përqeshur, na kanë shtier me dalë, me hi në ambasadë, po dhe me njerëz të tjerë janë sill shumë keq dhe kemi vendosur mos me marr vizën edhe pse galeria dhe ambasada masanina kanë thirrë dhe na kanë lut, po përfundimisht ne nuk i kemi pranuar edhe hala kur e mendoj ka qenë shumë e tmeshme ajo ditë kur na kemi qenë prezant atje në ambasadën e Austrisë në Shkopë dhe sa keq që janë sillë dhe normalisht shpresoj që këtu kanë më ndryshuar dhe s'ka më ndodhur më njëjtë si për neve dhe për personat e tjerë. Sa mund jetohet si artist bashkohor në Kosovë? Ju janë edhe nanë, si e menaxhon këtë pjesë? Me gati heqë, nuk mund është me jetu, na jemi 4 që 10 vjetë, dhe me thonë, asë njana prej neve nuk jetohen për i habit. Hana jeton edhe punon Tiranë, Alketa punon edhe me projektet artistike dhe aktrem, dhe Vesa punon me një OJQ për të drejtat e njeriut dhe dokumentimi i drejtave të njeriut për gjatë luftës, edhe unë kom punu me një galeri motrat, po mas pandemisë e galeri unë byllë dhe tash me hevit unë nuk moj me jetu. Nështa kemi një projekt 2-3 herë që marim një pagesë vogël po që shkon, por nëse s'kisha pasë në bështetjen edhe të partnerit, unë s'kisha mujtë për shembull me rritë me pagesën të më tem. Edhe është ti për mundeshme se të katër të atë në primare këshim zjedhë hevit, se që 10 vjetë e punë qëta dhe këshim punu edhe shumë ma shumë, por nuk është e mundur me jetu në Kosovë me projekte dhe veç me punime artistike. Unë nuk e di nëse bënd i kosh, veç me projekte artistike, nëse mundet me jetu në Kosovë, po për njëve nuk ka qenë e mundur, edhe jemi mundu me vite, me bo, po s'ka qenë e mundur. Normal që lodhësh mënyrën kur është që nuk paguash edhe mundohë shumë dhe sa vite jetuish, bo po në tjetërën anë ka shumë probleme shëshnore dhe janë disa probleme që nuk ka, edhe na fillimisht e kemi ditë paka shumë ku jemi tu hi, e kemi ditë që to s'ka me pas, dhe pse ti gjithmonë ki shpresa se nështë a regulohet gjatë viteve dhe pse kjo nuk është regulu, po prap janë disa anë për shembul të drejtat e grave, për drejtat e drejtsinë e grave të vrara, janë disa çështje që pavarësisht a ka pagesë apo jo, apo a punojnë për veç vetën e hevit apo me ndonjë OJQ, na gjithmonë këqyri me gjithë forma për me qenë ma shumë gëzashme dhe për me qenë aty pjesë e debatit. Ndërkohë që Lola me kolektivin artistik Hevit dhe shumë të tjerë presim për kushte bazike për prezantimin e punës, është ndërmarrë një iniciativë për themelimin e Muzeut të Artit Bashkohor në Kosovë. Më 31 maj 2022, me vendim të Ministrit të Kulturës, Rinis dhe Sportit Hajru Vllaçeku, është themeluar Këshilli Iniciues për themelimin e këtij muzeu. Sipas këtij vendimi, Këshilli është i mandatuar të kryejë të gjitha detyrat dhe përgjegjësitë për konceptimin, themelimin dhe funksionalizimin e Muzeut të Artit Bashkohor. Ky është podcasti Radios Evropa e Lirë, kushtuar artit bashkohor në Kosovë.